Kur e mora vesh që jam shtatzane, musi me mëra qielli mbi kokë, e ky burri jem u gzu. Beso s'kisha zemër me hek se kryesa s'ka kur farfaj. Përshëndetje për ju të gjithë nga do që jeni. Deshta të tregoj pak në pika të shkurta historinë time. Jam një vajzë, grua, nën 26 vjeçare, jetoj në Gurbet. Kur isha 18 vjeçare, u fejova me mësitni pa dashuri. Nuk doisha të fejosha pasi kam desh të marrë shkollën, por familja ime nuk ma lejuan atë gjë pasi dikush i kishtë thën familjes time fjalë që ka s'folën për mu, qika juve anej t'nej, por asnjë fjalë nuk ishte e vërtet. Masane familja ime ma gjetën burin me mësitni, dulem me këtë djalin e aja ty më tha, po më pëlqen. Me të vërtet jam e bukur, ama më tha s'po të marrë për bukuri, por po shiesh që pej zemre qenke vajzë që me duash mua. Nejse, edhe ky ishte i bukur shumë, 4 vite para meje ishte. Ajo ditë shkoj. Hatri mos miqit familjen poshtë dhe ti ndali fjalë që fliteshin për mu vendosa të fejohem. U martum një vit, nejtëm në Kosovë, tani dulem knej në përendim. Unë kur nuk e kam desht burin, po deshti zoti u bëm me fëmi. Kur e mora vesh që jam shtatzane, musi me mëra qielli mbi kokë, e ky burri jem u gzu. Beso s'kisha zemër me hek se kryesa s'ka kur farfaj. Na gëzoj zoti me një djalë të mrekullueshëm, të shëndosh. Burri im gjatë gjithë kohën thuaj se u merke me shok të vetë, neve nuk na kushtoj ke rëndësi, dhe një ditë sa i nuk ishtë në shpihina, në qatë folësha me një djalë dhe filojësha qdo ditë u dashurojësha me të. Burrin tim jo. Kur më breke gërdi me vike prej ti. Mas 4 muaj dhe unë veç në qatë të folë, e burri e kish vrejt që diçka kam, pasi nuk i kryesha obligimet e mia si grua. Dhe një natë vendosa ti tregoj burrit se ty nuk të du, ata tjetrin po. I tregova, e ai në ato momente ishum jashtë, më tha, e ja him brenda e flasim, mos të na dëgjojnë kojshia. Ai u nis me him brenda, unë jo se u tutësha se mos po me maltreton. Nuk guxojsha të hi, e me vete thash, çka bahet dhe të bahet, të hym brenda se ashtu kështu kam pas me u largu prej ti. Hyna aty, burri im qajke me lot, pasi edhe ai e dinte që unë nuk e dua. Ai më tha e nga të meje, mos u frikso. Më tha nga dal, unë s'jam burrec, po ti tregom pse e ke bërë këtë, për çfarë arsye. Unë i thash, nuk jam martu me dëshirën time me ty, familja më martuan ndërsa ty kur erdhem këtu nuk na kushtojshë rëndësi as mu e as djalit, veç me shok të tërkohen. Andaj unë filova të hy të flas me një djal. Aty ai lotët smujke me imbaj. Më tha, që derën ku e ke, shko kur dush. Nëse tha nuk mendon për mu, mendo për fëmijën ton, ai s'ka kur farfaj, por unë nuk të ndali. Djalin haroj, kur s'ki me pa. Për mu djali ishte gjithçka, unë aty mësova prej gabimit tim. Hatri djalit tim kam nejt aty dhe e blokova qatin e ndrova numrin e telefonit. Edhe burri jem ma nuk dilke me shok, që tërkohës rike me neve. Unë për ditë shkojsha, u dashurojsha në burrin tem. Faleminderit prej Allahut tash e dua shumë tash, jetojmë të lumtur me 3 fëmijë që i kemi. Punojmë dy, kam mësu shumë prej gabimit tim. Kur gjafi s'po vlejke ma shumë se familja yte. Kur ke lumturi, dashuri, i ke të gjitha, veç me burr e fëmijë jetojmë. S'kem përzim me kërkanin, pasi familja e burrit jetojnë në Kosovë. Ata më dojnë shumë, për vjeri e kam fjalen, edhe i dua se s'kam pas kur zullum prej tyre. Shpresoj të kaloni mirë të gjithë.